vite, ndoshta me radhë ma shumë se 6 vjetë që e kam përmend, një gruje e Jemenit, se nana, zemra e nanës është e lidhë për zemrën e cuz, gjallit të vetë, për zemrën e evladëve të vetë, mirë për evladëve të shpesh dë nërë ja thënë zemrën nanës, evladëve të shpesh dë nërë për hatër të grujës ja thënë zemrën babës, për hatër të grujës ja thënë zemrën nanës, ja prish nanës, muhabetin e dhe fjallën, ku për ata gjemë dhe për ata evladë. Mirë për ata e vlatë që ja thejnë nënë zemën edhe babës zemën. Po ti si qeshe i meqëm edhe i mirë, te i edhe grujën e bën razi, e pajton, ama edhe nënës edhe babës nuk ja prish fjallën. Do është qeshe i meqëm si Hasani dhe Huseini. Në Jemen, atje, vajza, po dalë vetëm pak pitemi, gjali u martu në nëzvet një dhomë që e kishte i tha i non do të qëjtë e tezja të rish një dijavë, mas dijave ka me të marë du të arregulloj këtë sobën tane, nona i tha o e vlatë, nuk po du me ma drejtu sobën. Po dalë pa ku jemi në këtë temë se është një mësim për gjithë neve, nuk po du, jo i non ka me të arregulloj e qëjtë të tezja e vetë, u bon dijavën, nuk po vjen gjali me e marë nanën, u bon tri javë, u bon një muj, u bon di muj, nuk po vjen një ditë për i thot, ajo, motre e vetë, motre e kësaj, më thonë, tezja e gjalit, për i thot, soj, no, oj, motre, rikëton, s'ki, kush o rikëton, ma mirë, ma ratë, se për e di se i ka thonë, mos ma berë, mo nanën, nuk e du nanën këto, jo, tha, për shkoj, i mërë shkopin, edhe shkoj të dera e gjalit, për i mëshon, kur dul reja, shka kije, tha, ka marë, tha, u bon e sobë, a u bo sobe jemi, a u lia, u drejtu, tha soba është lia drejtu, tha po qikën tonë ne kemi shtinë atë sobë, ku po do t'ina, ta qismi jashtë atë flia jo, tha po une, tha te i rria gjeku i e shka të dush kemi me të pru, tha po gjali, shka po thot gjali jem, tha dhe gjali jo të qashtë të thot, një me avë, e thirë rinusja, tha hajtë dhe tha se në jo të po thirë kur dula jo, oj në, tha qishtë tha ki jo të qashtë të në të mbese, oh mërë e vlat, a që qishtë noa, po kam qef me ti me nejtë, s'po du as dhoma, s'kur gjo, vetëm po du me ti nga ti me të pa para, po du t'knashna me ti, oj, oj, vladijem, gjalli dhe oj, non, si dush me, si dush kësa, se dhe në gjithë kanë dalën, kanë shkru gazetat, dhe oj, non, si dush me nejtë, me e me ornu me neve, po thja dorën në sosteme, subhanallah, zotë runa, o Allah, ruje Allah nënë tona, jarëm, ata që kanë delë gjenetin për njëmë nëse. Shka tha nona, vërtiti, ngriti zoni dhe tha, o e vlat, tha kom t'i puthi, ti jam a dorën, kësa i nuk jam arë kërth. Asi dush kom këmë t'i puthi, vetëm du me ti të rënoj, kur gjanë që të rënë nuk du. O i nënë tha, shka të dush, hargjimët këtë t'i mbuloj, tha rrejt e halë, rrejt e tezja, tha mom të unës kje vend. Shkoj nana e këthej shpinën, mas e nisi me shku u këthej, tho mëre vlat, pa e di mëre burë, mëre gjallë, nën mujt kanë bajtë në parkin te, nën mujt, jo një ditë e di, sa më ka therë më trupi, sukur me thik me mpre më therke, të të bajtën në bark ti, të isot jebon për një gruje, për një gruje që s'ja vlejnë hiqë, për e shetë nënën tone, kur lindë më revlat, te i kajshe, unë e kesha se u gëzova që lindë ti, e sa natë kam nejtë pa gjumë, e sa natë, e përzunë edhe në fund, i raj më shoj, mirë bo, shkoj puna deri në gjithë të Jemenit, kur shku në gjithjin e Jemenit, në gjithë kur dullëm para gjithjit, para Kadijës, atëherë, nuk kanë shumë e larë kjo mesele, para 300 vete nuk i ka, kjo i ka 10 vjetë kjo mesele, kur dullën gjithë, për i thot a i gjithëtari, në kësa i plakës, a kërkon di shka për gjallit tanë, a do di shka për ti gjallit, a në korë, shka do di shka, tha kur qonë nuk du, vetëm inshallah, zoti ja falë këtë që e boni për mu, se prap zemra nuk më shkon me randuket, inshallah, zoti ja falë këtë gjuna që e boni. Inshallah zoti këtyve trive tonë dhe